Ngritja më bëi mendimet e keqia, o udheheqja drejt pozitivitetit dhe pranimit të vetvetes. Shpesh ndodh që njerëzit të kenë mendime negative për veten e tyre, të ndjehen si persona të keqinjë dhe të ndërgjegjësohen në mënyrë negative për veten e tyre. Kjo sjellje mund të ketë ndikim të konsiderueshëm në vetvlerësimin dhe cilësinë e jetës së tyre. Në këtë artikull do të shqyrtojmë disa mënyra për të hequr mendimet e keqia nga mendja jonë dhe për të ndihmuar në rritjen e ndërgjegjësimit pozitiv për veten. Vetvëzhgimi. Hapi i parë për të hequr mendimet e keqia është vetvëzhgimi. Kuptoni se mendimet e keqia janë thjesht produkte të mendjes dhe nuk janë një reflektim i vërtet i identitetit tuaj. Kur kuptoni se kjo nuk është identiteti juaj i vërtet, është më e lehtë të distancoheni nga mendimet negative. Përforcimi pozitiv. Krijimi i një liste pozitive të cilësive dhe suksesesh tuaja të mëparshme mund të ndihmojë në rritjen e vetbesimit dhe ndërgjegjësimit pozitiv. Përdorni kohë për të reflektuar mbi arritjet tuaja dhe cilësitë tuaja pozitive. Ky ushtrim do të ndihmojë në ndalimin e mendimeve negative që bllokojnë mendjen tuaj. Kujdesi ndaj vetes. Mjedisi dhe mënyra si ju trajtoheni kanë ndikim të madh në mendimet tuaja. Përpiquni të keni një mjedis pozitiv dhe tërheqës, ku ndiheni të kuptuar dhe të vlerësuar. Për kujdesja për veten përfshir dietën e shëndetshme, ushtrimin dhe gjumin e mjaftueshëm, ndihmon në ndërtimin e një pamje më pozitive për veten. Mësimi nga pështyma. Mësimi nga gabimet dhe pështyma është një aspekt i rëndësishëm i rritjes personale. Mos e shikoni veten si një person të keq për shkak të gabimeve të kaluara. Përkundrazi, shikoni ato si mësime që ju ndihmojnë të zhvilloni dhe të rriteni. Vizualizimi pozitiv. Praktikimi i vizualizimit pozitiv mund të ndihmojë në ndryshimin e mendimit tuaj. Përpiquni të vizualizoni sukseset tuaja të ardhshme dhe ndjenjen e kënaqësisë që do të ndjeni. Kjo mund të ndihmojë në forcimin e besimit tuaj dhe në heqjen e mendimeve negative. Konkluzion. Heqja e mendimeve të keqia nga mendja jonë është një proces i ndërlikuar dhe kërkon angazhim dhe përkushtim personal. Është e rëndësishme të kuptoni se kjo nuk është një rrugë e lehtë, por është e mundur. Duke punuar në mënyrat e përmendura më lart, mund të ndërtoni një pamje pozitive për veten dhe të ndihmoni në ndryshimin e mendimeve dhe sjelljes tuaj në mënyrë që të pranoni dhe të dashuroheni për atë që jeni vërtet.